I keti këto? Unë në bazë kam hedhur azofertën. Edhe kam marrë rezultat. Vjet i hodha, edhe sivjet i hodha, po sivjet mora më shumë. Se i hodha që më shumë, edhe i hodha. Edhe ka ecur në vjet unë në këtë kohë, kam marrë 10 kuintal. Sivjet kam vajtur 20. Po një datë kam mjellë, 15 i molla vjet, unë 15 sivjet. Si ushqyes kam përdorur Nutrivim, edhe i kam hedhur dy herë. Ku hodha Nutrivim unë herën e parë, ndryshoja. Herën e dytë, ku i hodha, ndryshoja akoma më mirë dhe filloi me çurë fruta. Heci, edhe bima heci. Si vjet, edhe sivjet është më herë. Më mirë. Nga ushqimi, që i hodha dhe është më mirë. Edhe si bimë është më mirë, unë nuk e kishëm në këtë kohë, nuk e kishëm. Edhe vruk nuk ka, as vruk asgjë. Jo, jo, ka ecur mirë si. Kam shumë fruta. Unë vjet mora 5, 5 kile, sivjet marr, po thuj se me bimën që kam 7 kile. Për bimë, për bimë.